Ish presidenti Slovenis Borut Pahor, emri të cilit u lakua si zëvendësues i të deleguarit aktual për dialogun Miroslav Lajçak, ka njoftuar se është duke përgatitur një draft skic, se si ai mendon se duhet vazhdoj dialogu mes Kosovës dhe Serbis. Me që në vlerësimin e ti, ky proces i ndërmjetësuar nga Bashkimi Europian, aktualist ka ngecur në vend. Pahor, në përmjet një postimi në platformën sociale X, nuk ka dhënë detaje mbi planin e ti, me arsyetimin se dëshiron që fillimi ta koordinoj atë me përfaqësuesin e lartë për politikën e jashtme dhe sigurisë Josep Borrell, si dhe me vendet e tjera antare të Bashkimit Evropian, veçanërisht vendet e Quintit. Gazeta Slovene Delo javë më parë raportoi se Pahor mund të emërohet si deleguar i ardhshëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, duke zvendësuar kështu në këtë pozitë diplomatin slovak Miroslav Lajçak. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell në prill të këtij viti emëroi diplomatin slovak Miroslav Lajçak si ambasador i Bashkimit Evropian në Zvicër, në kuadër të rotacionit të madh vjeshtor. Lajçak për 4 vjet mban pozitën e deleguarit special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, ndërsa mandati i tij pritet të përfundojë në fund të gushtit të këtij viti.